Sipas të dhënave të entit shtetëror të statistikave, numri i lindjeve të foshnjëve nga viti 2014 deri në vitin 2015 ka shënuar rritje të vogël, përkatësisht për 458 fëmijë më shumë. Gjendja e natalitetit është për të shqetësuar se popullata në Maqedoni po plaket. Kështu vlerëson sociologu Ilija Acevski. Nga ana tjetër, ai thotë se ka rënje të natalitetit në 20 vitet e fundit. Vrednosta në decata go gubi to aznaqenje dhe. Vera fëmijës po humbet në një farë mënyre, si shka kryesorja në hyrje në vonjes në martes. Problemet kryesore kështu fëmijët, si shpo rritën dhe shfilohen, të një kërkojnë shumë hargjime që zgjasin deri në fakultet. Probleme me punësimin. Si pas Acevskit edhe pas përpjekjeve të shtetit për mes projekteve për më shumë fëmijë dhe kurorëzime të çifteve të reja, kjo nuk ka zgjidhur problemin. Edhe pse ato japin rezultat, ato janë afat shkurtra. Ka ndonjë kuptim që do të lëvizte numrin në përmirësim, por ajo nuk e zgjidh problemin. Si pas entit për statistika, për 3 muajt e fundit të vitit 2015, lindje më të madhe të foshnjave ka pasur Shkupi me 1650, ndërsa më pas vjojnë Tetova me 301 dhe Kumanova me 298 lindje. Kurse me numër më të vogël janë Demirgapia me Dojranin me 8 fëmijë, Vevçani me 4 dhe Lozova vetëm 2 lindje.